Ras, nuk ka pos shumë libra të shkruam, ka qenë një prej Burhani. Ama është ngjarje për cilën flasin njerëzit. Flasin. Është në pamendjen kolektive. Të gjithë e dim, po të shkruar vështirë ta gjesh. Çajo është problemi më shumë prej periudhave historike që i kemi në 30-vjeçarin e fundit. Janë shumë të afërta, janë shumë pak dokumentuar, janë shumë vështirë, një qas diçka e që qaq afër më. Është një sëmundje e jona kjo si shoqëtim, kam përshtypjen që na përcjell me shekuj. Kemi pas të probleme të shumë da politike që na arsyeton, na amniston për këti kësoj sëmundje. Po, definitivisht ka të boj me probleme, dëvyn stabilitet politike dhe shoqëtim. Këtu ke pas edhe video besoj. Po, ka pas se kemi bo 25 intervista me minatorë në ndryshëm edhe me ingjinerët, minierave. Pra profilet ndryshme cilë kam punu aso kohë në Trepq. Edhe kjo ka historinë e vetë, rrugtimin e vetë si ekspozit? Për momentin e kemi pas një prezentim në Muzeun Kombëtar të Kosovës, me ndojmë me e qunë në Mitrovicë, po ajo është veç negociata, kjo e ka edhe një publikim. Mirë po publikimin e radhës është që e kemi bo të bazun histori gojore, edhe e kemi ndërtu një rëfim matë madhë, i cili komu publiku në kuadër të Prospero Editore, është një shtëpi botuse në Itali, do më thonë jemi të bo një liber cili mas pari këmë me folësit italian. Ma, përshë që kjo është një moment i mirë që e për cilë këtë projekt, se do më thonë që diçka që kemi hullumtu, në fakt hinë punë edhe po e mëri një audiencë krejtëri. Krejtëri. Oke, dhe ekspozita e fundit, synime. Qëfar synime? Synime grosh. Synime grosh. Okej. Kjo ka qenë ekspozita cilën e kom bashkuru me Adela Demetjen, që është kuratore nga Shqipnia. Kemi qenë tëftu me galerisë kombëtare të arteve në Tiranë me kuru një ekspozitë cilëja kishë mujtë me kriju një farë rëfimi pak ma gjojnë për përfshirjen e grave në artë. Edhe kanë qenë artiste nga Kosova dhe nga Shqipnia. E momentin që këto dy botnat, këto dy sfera, po dhe diasporën e kemi përfshi, është zhvillu shumë a shumë historia e grave në artë. Do me thone, kemi pas një 80-vjeçar. Na në artë në Kosovë i kemi veç 40, i kemi me Alije Vokshën për 60-ave e tutje, do me thone, 70 e tutje. Po me Shqipni kemi Androniqen edhe Sofien, cilat vim pe i Korqës edhe jëmë prej 30-ave cilat jënë marrë me piktur. Kështu që shumë, për mes të ekspozite kemi arritë shumë a shumë me pasunu mënyrën që shë perceptojmë për shirën e grusë. Për këtë disa nga konkluzionet e kësaj, përsa i takon synimeve? Po kjo prapë këthehet, po më nëjë ka qenë synim institucional me intervenu në këto mënyrat të ekspozit bërjes ku nuk kapë, ku nuk ka shumë gro. Do më thënë, kemi dashtë një jebë dukshmëri grove, edhe kemi kuptu që ka shumë gro artiste. Zakonisht percepcioni është që nuk janë shumë. E ke pasë e ti këtë percepcion në fillim? Që nuk ka shumë, do të kesh vështirë t'i gjesh? Jo, po e kom ditë që kam e qemë vështirë me i hullumtu. Ka qemë vështirë me shkru për to. Problemi ma i madhë që e kom hasë ka qenë qyshme e kontekstualizu një punë cilën kërkosh kur se ka marrë mundin, e kjo punë e artit është bo që 50, 70 vjetë, 80, do me thonë, ka pas që shumë neglizhim, sa i përket dokumentimit praktikave artistike të grave në artë, sa që ishte fështirë me shkru, dhe që ato e vrenë që ajo është pengesa parë, dhe është fështirë me hy, edhe me bo vizibile diçka që kur nuk është marrë mundi dhe në atë moment. Pole për sfida, po pse je orientuat e gratë? Êshtë një sfidë, një synimi yti kjoj personal? Natyresht. Nga nëzitësh? Natyresht. Sepse në tri ekspozitat të ke... Po, gjithmonë. Po, se si profesioniste, po dhe si aktiviste, shoqëni civile, si kuratore, gjithmonë duhen referenca ma gjona prej kajt i dorën. Nuk kom qef me fillu pe zeros, as për i vetës. Kështu që për me mujt, mi ndërtu këto projekte, kom dasht edhe vetë me kuptu që ka ma shumë referenca në këtë shoqëni dhe që kontributi i grusë shumë a i gjonë, zësa që e mendojmë.
Kështu që me izbulu këto perspektiva, gjithmonë ka qenë me rëndësi më së pari për më pozicionu dhe vetë si profesioniste. Je befasu kur ke pas kaq pak dokumentime, kaq pak referenca, jo, kaq pak shkrime? Jo, se ka të bëj edhe me patriarkalitetin me cilin ju qasim i grave. Ato janë gjithmonë shtyhen me një farë domeni ma privat, dhe natyrisht që është shtirë ma ndaj mi gjetë në sferën publike. Nuk e më befasu me atë elemente që... Po, veç e ka bu punën ma të shtirë, po e ka bu edhe... Ma sfiduse dhe ma interesante. Po, kurioziteti ka qenë ma i lartë. Unë është ma e ambël. Faleminderit shumë, do të flasim tani për Bienalen. Unë e thash në fillim prezentimit, si vjetë, Kosova prezentohet me ekspozitën që e keni titulu Heshtjet kumbuese të metalit dhe lëkurës. Nga i keni lidhë këto, na shpjegu më shumë qka është, qëfar janë heshtjet kumbuese të metalit dhe të lëkurës? Fokusi është në industrit e leta,